Pe parna nuk mund të mi kur me, me konstatu se ata, ata me presion e prindërit kan qitë shami. Do me thonë, vajza 14-15 veçare, unë mendoj se ata për vetës mundet me vendos. Qysh vajza 15 veçare, 14 veçare vendosin për shumica e gjërëve në, në jetë, jo ndoshta shumë rëndësishëm, por vetë, na vetë kemi jam drejtë ata me vendos qysh e veshin. Pse, do më thonë, nëse mundemi një vajza 15-16 veçar me vesh ndo veshje pak ma provokative ose ma ngusht, do më thonë, në trupit, pse na nuk mundemi melon vajza me balshamin?